Përshëndetje gjithve. Kam derin që të hap këtë takim përkujtimor në kuadër të 75 vjetorit të çrimit të Adheut, po që sot lidhet në fakt me 77 vjetorin e rënjes heroike të Qemal Stafës, e që për ne është shëndruar në ditën e përkujtimit të gjithë dëshmorëve të Adheut. I paharruar qoftë kujtimi dëshmorëve. Lavdi dëshmorëve të Adheut. Si sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste, si kryetari i grupit të saj parlamentar, duhet ju them të gjithë përfaqësuesve të organizatës veteranëve të luftës antifashiste nacionale shqiptare, të pasardhësve, të familjeve dëshmorëve, që Partia Socialiste i qëndron besnik angazhimit në respekt të luftës antifashiste nacionale shqiptare, e cila për ne përfaqëson historinë e kombit ton një prej periudhave më të rëndësishme, e që e ka rënditur Shqiprinë tonë dashur për krah kombeve fituese të luftës dytë botërore, e që ka treguar që shqiptarët janë një komb gjithmonë i orientuar pro Europës. Dhe sot, në këtë 75 vjetor, ne jemi në një moment shumë të rëndësishëm. Në moment që ideali i dëshmorëve, i heronjve që dhanë jetën për çrimin e Adheut tonë dashur, është pikërisht momenti i fillimit të bisedimeve të Shqipërisë sonë për antarësinë Bashkimin Evropian. Unë jam shumë shpresëplot që ky vit do të jetë pikërisht 75 vjetori i çrimit të Adheut dhe sigurisht fillimi i bisedimeve për antarësinë në Bashkimin Evropian. Duke mos u zgjatur, do doja edhe nga përfaqësuesit e organizatës së veteranëve të luftës antifashiste nacionale shqiptare, edhe nga familjet e dëshmorëve, sepse kjo është dita juaj. Partia Socialiste është këtu për t'ju dëshmuar respektin dhe për t'ju thënë që ne jemi bashkë me ju edhe në këto ditë ku nuk kanë rreshtur, siç nuk kanë rreshtur 28 vite përpjekjet për të hedhur balt mbi luftën antifashiste nacionale shqiptare, as nuk janë arritur dhe as nuk kanë për t'i arritur ndonjëherë të hedhin sadopak balt mbi këtë histori suksesi të kombit tonë. Shumë faleminderit, i dashur Odise apo Dalan, i dashur Dalan. Hajt. Përshëndetje zoti kryeministër Edi Rama. Përshëndetje gjithë pranishme, përshëndetje gjithë deputetëve dhe pushtetit lokal të Tiranës. Sot, për organizatën kombëtare të dëshmorëve të Lançit dhe dëshmorëve të tjerë të Adheut, është një ditë e veçantë, është një ditë e madhe. Dita 5 maj, dita e dëshmorëve të Adheut, dita kura heroikishtë një nga udhëheqësit e rinisë Kemal Stafa, me të cilin mas rënjes të tij u bë një mobilizim dhe një mbështetje e gjerë nga e gjithë rinia shkollore, fjatare dhe gjithë masat u ngritën në luftë muar armët, dollën malit dhe luftuan për lirinë dhe pavarësinë e këtij vendi. Organizata kombëtare e dëshmorëve të Adheut këtë ditë e quan ditën më të madhe, më të shenjtë, dhe të gjithë ata që kanë rënë për lirinë dhe pavarësinë e këtij vendi janë njerëzit më të mëdhenj, njerëz pavdekshëm, të cilëve sot me rastin e 5 maj ne shkuam pranë varreve të tyre, i muluam me lule të freskëta, i përkëderëm, gjithashtu ne i mbrojmë dhe nga ata humësit e luftës që edhe atje ku kanë rënë nuk i lënë të ketë. Ne falderojmë qeverinë, kryeministrin dhe gjithë autoritetet, sepse para 3-4 muaj ka dalur ligji për statusin e dëshmorit të Adheut. Në këtë ligj
jepin shumë rishi dhe shumë hapsira për njohjen dhe shpalljen e dëshmorëve të tjerë që kanë rënë gjatë periudës të luftës antifashiste nacional-shënimtare. Por ama kemi edhe një mesazh, nga familjet e dëshmorëve me të cilit ne i kontaktojmë për ditë, ka një mesazh që na thonë, more, pse se ngrini zërin tek qeveria, që atë që kemi patur një shpërblim apo pension para disa vjetësh, na u hoq në vitin 2006 nga qeveria e djatë kjeri në pushtet, dhe na u premtua dhe nuk na u miratua që ta përfitonim, sepse ka fëmijë të dëshmorëve të luftës antifashiste nacional-shënimtare, që janë sot në moshën 80 vjeçare, dhe si mas ligjit, ata nuk mund të aprofitojnë, sepse ligji i ka përfizuar me një moshë 18 vjeçare. Pra ata duhet të këthen të bëhen 8.000 vjeçare, këtë përfitojnë një shpërblim të tilë. Me gjitha të, ne shpresojmë dhe urojmë kë mesazhet e familjeve të dëshmorëve do të dëgjohen dhe të bëhet përmirësimit e duhura në ligjin e sapo miratuar nga qeveria. Gjithashtu, unë me këtë rast duhet falenderoj edhe kryetarin e bashkisë të Tiranës dhe gjitha autoritetet që ditën e 5 majit ja kanë kushtuar në zbukurimin e qytetit me gjitha aktivitetet ditës së dëshmorëve të Adhijot. Faleminderit të gjithëve dhe kështu takofshim në ceremoni dhe në aktivitetet tjera. Faleminderit të gjithëve. Të nderuar kryeministër, të nderuar deputet, të nderuar Erion Velia, kryetari bashkisë, të dashur veteran, pjesëtar të familjes dëshmorëve dhe pastas të tyre, të nderuar pjesëmarrës. Është nderë e kënaqësi e veçantë për ne përfaqësues të organizatës veteranëve të luftës antifashiste nacional-shqiptare dhe të familjeve të dëshmorëve të luftës nacional-shqiptare në shkallë vendi që marrin pjesë në këtë eveniment me rëndësi të madhe historike. Sot, në kuadrin e 75 vjetorit të qlirimit të Shqipërisë, është një ditë e shënuar e lavdishme që përjetëson veprën heroike të pavdekshme të dëshmorëve të epopes lavdishme të luftës antifashiste nacional-shqiptare, të cilët dhanë jetën në lule të rinisë për shirim në Shqipërisë i gëzojmë sot, kundër pushtuesve të nazifashistë dhe bashkëpunëtorëve tyre ballistë o zogistë. Prandaj ne sot, për ulemi me nderim, mirënjohje dhe respekt të thellë për atë vepër sublime të tyre, në të njëjtën kohë, ne bashkëluftëtarët e tyre sot veteran, ashtu si dhe në llogorët e luftës për ballë armiqve, u betuam së bashku se do të lufton me gjenë në fund për shirimin e Shqipërisë. Ashtu, betohemi solemnisht edhe sot, si amanetin dhe gjakun e tyre të pastër të derdhur për këtë vend dhe për ato ideale të mëdha për të cilin ata ranë në betejë, do t'i mbrojmë me vendosmëri së bashku edhe me ju pjesëtarë të nderuar të familjeve të tyre, të atyre dëshmorëve të pavdeshëm, kundër gjithë neofashistëve e neoballistëve që kanë ngritur veshët sot për të goditur e denigruar epopen e lavdishme të luftës antifashiste nacional-shërimtare, gjakun e derdhur dhe sakrificat e mëdha të popullit tonë. Por ata do të dështojnë me turp si baballarë dhe gjyshrit e tyre, djelë në luftë të cilit për tradhtin që kryen, përfunduan koshën e plerave të historisë, nga ku s'kam për të dalë kur, kështu do të apsojnë edhe pinjollët e tyre sot. Mos u gënjej mendja, se nga ato lëshime që u bëri qeveria
me ceremoninë që organizoj për kolaboracionistin Mitat Frashi, apo duke mbajtu një institut famkeq të kriju nga Sali Berisha, me në kryet sa ne balist që produan pashavure denigruse për luftën antifashiste nacion shqiptare, erojt dhe dëshmorët e saj e popjet labdishme, apo duke u frimëzuar nga veprimtaria destruktive e antishqiptare opozitës sotme, do të mund të rehabilitojnë tradhtin e djeshme dhe të sotme. Jo, por jo. Lidhja një mendje një herë për gjithmonë, se historia labdishme e luftës antifashiste nacional shqiptare është dhe do të mbetet si mali i tomorit, që nuk e tund asgjë, sepse në themelet e veta ka gjakun e 28.000 bijve dhe bijave më të mirë të këtij vendi që përkujtojmë sot. Kundërshtarët tanë, ta kenë të qartë se organizata veteranëve të Lançit, së bashku me ato të familjeve dëshmorëve të Lançit, në shkallë vendi dhe gjithë bazat e luftës, si dhe patriotët shqiptarë, kanë qenë, janë dhe do të jenë mbështetës të Partisë Socialiste, sepse ajo sot është forca politike e majtë më progresive, e cila në programin e saj ka të sankcionuar njohjen dhe mbështetjen e vlerave dhe të idealeve të mëdha të luftës antifashiste nacional shqiptare. Prandaj, nga kjo tribunë deklarojmë se, duke qenë të bindur se Partia Socialiste është aftë të korrigjojë ato shkelje gabime që vërtetuan qeverisjen e saj, pas të cilave do të shkrihet ai institut famkeq dhe drejtues të tyre do të largohen e të jepet drejtësisë për shpërdorim detyre, kurse fondet që qeveria u jep të atyre, të shkojnë për të rregulluar varrezat dhe simbolet e tjera të Lançit, të shkatëruara nga neoballistët kur erdhën në pushtet pas vitit 90. Ne, ashtu si gjerë tani, edhe në të ardhmen, do të mbështetim fort dhe do të votojmë Partinë Socialiste dhe kandidatë e saj, që ja djemtë dhe vajzat më të mira të vendit tonë. Këtë qëndrim do të mbajmë ne edhe në zgjedhjet për pushtetin vendor që do të mbahet më 30 qershor të këtij viti. Lavdi dëshmorëve, lavdi luftëtarëve që bënë epokë, të rojnë në pjestarët e familjes të dëshmorëve edhe të veteranëve që ndarën a jeta. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Një nga gjërat që më bën ndihem shumë krenar që shërbejmë Bashkinë e Tiranës është se falë kësaj sakrificës të dëshmorëve, Tirana është i vetmi kryeqytet në lindje që është çliruar me forcat e veta, me forcat e qytetarëve të vet, të partizanëve dhe atyre që ranë dëshmorë. I vetmi qytet në lindje që u çlirua pa ndihmën dhe pa trupat e ushtrisë kuqe ruse në territorin e vet. Kjo më bën ndihem shumë krenar që teksa Tirana mbush 100 vjet, në faqet më të lavdishme të këtyre 100 viteve është lufta antifashiste nacional shqiptare. Edhe ajo që më bën të jem krenar që jam socialist është se vetmia parti që pavarësisht tallazeve të tranzicionit ka qenë konsekuente për respektin, dignitetin dhe afirmimin e luftës antifashiste nacional shqiptare. Ne kemi tradita shumë të mira mikpritëse kur na vijnë njerëz që janë personalitete, i nderojmë, po ndonjëherë harrojmë që të nderojmë njëri tjetrin. Edhe ata njerëz mes nesh në fakt që kanë kontribuar jashtë masa. Edhe sikur të ishin po aq të dashur dhe po aq mirënjohës ndaj shoqit, ndoshta edhe vendi do i kishte punët më mirë. Kështu që ajo që kemi menduar sot është të reflektojmë mbi këtë, edhe ashtu siç nderojmë personalitetet tuaja, të nderojmë edhe të lëmë një vend veçantë special për gjithë ata që kontribuojnë çdo ditë që Tirana dhe Shqipëria të jetë më e mirë. Ndaj Bashkia e Tiranës ka vendosur që të akordoj titullin simbol i qytetit Tiranës në datën 5 maj 2019, ditës dëshmorëve dhe 75 vjetorit çlirimit të Adheut, i jep titullin simbol i qytetit Tiranës organizatës kombëtare të dëshmorëve të Lançit dhe dëshmorëve të tjerë, Dega Tiranë, për veprimtarinë e saj të vazhdueshme në hulumtimin, ruajtjen dhe promovimin e vlerave patriotike dhe historike,
të veprave dhe sakrificave vetmohuese të të rëndëve për pavarësinë, lirinë Dheut dhe mbrojtjen e rendit publik. Veprimtaria e saj e vazhdueshme e ka shndruar këtë organizatë në simbol të qytetit për vlerat që ajo pasuron. Dhe dua që t'ja jap me shumë mirënjohje miku ton Ilir Shkëmbi në emër të gjithë qytetarëve të Tiranës. Të falenderoj shumë. Në emër të organizatës kombëtare të dëshmorëve të ADHD-ut, të luftës antifashiste nacionale shqiptare, dëshmorëve të tjerë të ADHD-ut, falenderoj Bashkinë Tiranë, falenderoj personalisht shokun Erjon Velia si kryetar i kësaj bashkie për kujdesin, mirëkuptimin që kemi pas, bashkëpunimin e vazhdueshëm në të gjitha drejtimet dhe për punën, për vlerësimin që bëhen për punën e organizatës tonë. Ky nuk është vlerësim vetëm për mua, se unë jam kryetar i kësaj organizatë të Degës Tiranë, por është i të gjithë familjeve të dëshmorëve, sidomos ata të luftës antifashiste nacionale shqiptare, të cilët shkruan faqen më të lavdishme të historisë sonë, pa dashur të zgjatem sepse parafolësit e përmendën këtë. Unë desha të falenderoj të gjithë familjet e dëshmorëve të Tiranës dhe ju që jini përfaqësues të tyre sot në këtë takim për punën e tyre, sepse kjo punë, kur themi që ky bashkëpunim i frutshëm është bërë nga organizata, kemi parasysh jo vetëm strukturat e organizatës tonë, të cilat janë të përhapura kudo në Tiranë, por kemi parasysh të gjithë antarët e çdo familje të dëshmorëve që kanë dhënë jetën për këtë pushtet që të gëzoj ky pushtet këto karrige sot. Ne jemi shumë mirënjohës Bashkisë Tiranës, jemi shumë mirënjohës shokut Erjon Velia, kryetarit të kësaj bashkie, për këtë vlerësim të lartë që na bën. Mirë, nderuar miq, mbaj mend takimin e parë kur sapo ishim zgjedhur kryetar bashkish. Edhe në atë kohë kryeministri na thret për të lënë porositë veçanta, secili për nesh mendoi porositë tipike, infrastruktura, shkolla, kopshtet, çertet. Edhe ajo që më bëri përshtypje është kur Edi na mblodhi të gjithë dhe tha kam një porosi shumë të veçantë. Edhe nuk ishte as vit jubilar, nuk ishte një rast specifik. Tha dua që secili prej kryetarëve të bashkive që ka në territorin e vet lapidar ose varreza dëshmorësh duhet të japi kujdes të veçantë siç japim çdo objekt tjetër të një rëndësie speciale në qytet. Edhe ky është një nga ato argumente që përdora kur thash kjo parti ka qenë gjithmonë me veteranët, me dëshmorët edhe me gjithë dinjitetin që lufta antifashiste i solli Shqipërisë. Ndaj dua të ftoj kryeministrin ton Edi Ramën të mbaj fjalën e rastit. Shumë nderuar të pranishëm, familjarë të dëshmorëve të luftës, përfaqësues të organizatave të veteranëve dhe të organizatave që vijojnë të punojnë në baza vullnetare në nderim të luftës antifashiste nacional shqiptare. Ky 5 maj ka një rëndësi disi të posaçme, sepse është 5 maj i 75 vjetorit të shqirimit të vendit nga pushtusit nazifashist. Dhe dëshiroj që t'ju informoj se në ndrejtimin e zëvendës kryeministrit ka nisur puna për të përgatitur të gjithë kornizën e aktiviteteve në nderim të luftës antifashiste dhe në kremtim të 75 vjetorit të shërimit
Tadeu. Për ne, lufta nacionale shqiptare ka qenë dhe mbetet një pikë e palëvizshme referimi, dhe edhe unë jam krenar si të gjithë ata që i përkasin familjes sonë politike, sepse Partia Socialiste është e vetmja forcë politike e lindur pas rënjes regjimit diktatorial komunist, që asnjëherë nuk është lëkundur në detyrimin patriotik, atdhetar dhe kombëtar për nderimin e luftës antifashiste nacional shqiptare. Nga ana tjetër, dua ta nënvizoj shumë qartë se për mua ka një vijë ndarëse midis luftës dhe historiografisë së pas luftës. Janë dy gjëra të ndryshme dhe do doja që asnjëherë të mos ngatronim ato që buron nga gjaku i pastër i dëshmorëve të luftës antifashiste me atë që buron nga gjakderdhja e gjakut të pafajshëm të pas luftës për shkak të një regjimi diktatorial. Këto dy gjëra duhet të jenë të ndara dhe këto dy gjëra duhet na ndihmojnë të qëndrojmë vijimësisht në anën e durt të historisë. Sepse ajo që bëri lufta antifashiste nacional shqiptare ishte pikërisht vendosja e popullit shqiptar dhe e Shqipërisë në anën e durt të historisë. Jo me pushtusit, por me çlirimtarët. Jo me humsit, por me fitusit. Ndërsa ajo që prodhoi pas lufta, nuk mund thuhet se ishte ana e durë e historisë. Ndërkohë që çka rimarim si amanet dhe si mesazh nga lufta antifashiste, është çka e riktheu Shqipërinë në rrugën e ëndërruar nga idealistët si Qemal Stafa dhe si të gjithë ata që dhanë jetën për çlirimin e Tadeut, rrugën e një Shqipërie të drejtë, e një Shqipërie europiane, e një Shqipërie ku ligji është i barabartë për gjithë dhe ku shanset u jepen njësoj që të gjithë. Më vjen shumë mirë që sot ne jemi të gjithë bashku këtu për ta rikonfirmuar në këtë moment shumë të rëndësishëm për vendin, qoftë për përkatësinë tonë shpirtërore, morale dhe politike ndaj të gjithë atij frymëzimi që çoi në luftë dhe mbajti në anën e durt të historisë një rini të tërë dhe një popull të tërë, dhe njëkohësisht për të vlerësuar jo me fjalë të bukura, por me përpjekje dhe me vullnetin për të kapërcyer vështirësitë pa numërta, amanetin e dëshmorëve të luftës. Ky amanet mishrohet në të gjitha domosdoshmëritë e neglizhuara rëndom apo të lëna jashtë vëmendjes të shumë e shumë viteve të transformimeve demokratike për të krijuar një sistem funksional demokratik, për të krijuar një sistem ku secili vlerësohet sipas meritës dhe shpërblehet sipas punës. Natyrisht është pak po është sigurt që vlerësimi dhe shpërblimi për ata që janë më të moshuar, për brezin
e tretë për ata që kanë dhënë gjithçka kanë mundur dhe kanë marrë mbrapsht shumë më pak se sa ajo që kanë merituar, përballet me kufirin e pamundësive objektive. Por nga ana tjetër unë besoj se e lexoj si duhet amanetin e dëshmorëve të luftës, kur them se detyra jonë, misioni ynë, është që të mos lejojmë që një tjetër gjenerat, fëmijë është lindur pas shëmbjes së regjimit komunist, të paguaj çmimin e mos kryerjes si duhet të detyrave nga ana e qeverive njëra pas tjetrës, siç e paguan dhe po e paguajnë këtë çmim ata që lindën në vitin 1990. Do të kishim sot një situatë të ndryshme për atë gjeneratë, në rast se qeveritë e mbarshme do t'i kishin bërë si duhet detyrat, do t'i kishin marrë në sy sfidat, nuk do t'i kishin bishnuar përgjegjësive dhe nuk do të kishin vënë interesin politik dhe jetëgjatësinë në karrige mbi interesin kombëtar dhe domosdoshmërinë për t'u siguruar një të ardhme të drejtë fëmijëve. Të sakrifikosh sot do të thotë të mendosh për ata që sot janë fare të vegjël. Të mos e trajtosh sot atë tërsi mundësish që ke si një moment për të jetuar në kurrizin e fëmijëve, do të thotë që tu japësh fëmijëve më shumë nesër. Patjetër që ne jemi shumë të vetëdijshëm që pensionet janë të ulta. Patjetër që ne jemi shumë të vetëdijshëm që edhe shpërblimet për sa i takon asaj çka u tha këtu më parë do të ishin sigurisht të merituara. Patjetër që ne jemi shumë të vetëdijshëm që edhe rrogat nuk janë ato që do të donim të ishim dhe që njerëzit do të duhet kishin. E patjetër shumë e shumë të tjera me radhë si këto. Por ka një zgjedhje të qartë dhe jo të lehtë për të bërë. Midis marrjes borxh të së ardhmes për të jetuar pak më mirë në tashmen, duke u afaturuar fëmijëve të gjitha kusuret, apo marrjes përsipër të një sakrifice më shumë sot për të mos u lënë fëmijëve nesër faturat që fëmijët e 90-s vazhdojnë të paguajnë sot si 20, 25 e 30 vjeçar. Kjo është e gjitha. Nga ana tjetër unë besoj se ne mund të flasim për amanetin e luftës dhe të dëshmorëve të luftës më shumë duke lexuar faktet dhe duke vlerësuar përpjekjet e bëra në një proces jashtëzakonisht të vështirë transformimesh, në një proces jashtëzakonisht të dhimbshëm reformash, me syrin tek e ardhmja dhe jo me mendjen sa për të kaluar lumin e tashmes. I them këto sepse kam bindjen që ne, Partia Socialiste, qeveria jonë, kemi bërë dhe bëjmë çdo ditë zgjedhjen e duhur, duke mos u tunduar nga nevoja për të qetësuar dhe për të bërë të gjithë lumtur sot, gjë e pamundur sidoqoftë, por duke vlerësuar domosdoshmërinë që nesër fëmijët tanë të jetojnë në një Shqipëri që është shumë më pranë asaj që ëndërruan ata që ishin fare të rinj kur dolën në luftë dhe nuk u kthyen më në shtëpi.
reformat që ne kemi ndërmarr nuk kanë qenë as pak të lehta. Ato nuk i sjellin frutet e tyre më njëherë. Por jam i sigurt që ato kanë hedhur bazën mbi të cilën një Shqipëri ndryshe po ndërtohet ditë pas dite. Pavarësisht të gjitha pakënaqësive, pavarësisht të gjitha nevojave legjitime për të pasur më shumë sot, dhe pavarësisht gjithë baltës dhe ziftit që hidhet çdo ditë. Nga ana tjetër, për një koincidencë të bukur, sfida jonë për çeljen e zyrtare të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian përkon me 75 vjetorin e qëshirimit të vendit. Dhe unë e dëshiroj me gjithë zemër që kjo përpjekje e gjatë dhe vështirë, ku për fat keq nuk kemi qenë të gjithë të bashkuar, po si askund tjetër në vendet që kanë synuar çeljen e negociatave dhe që sot janë në proces negocimi apo janë antarë të Bashkimit Evropian, një forcë e brendshme është përpjekur dhe përpiqet çdo ditë që të pengojë çerjen e negociatave, duke kthyer këtë aspirat kombëtar dhe këtë objektiv kombëtar në një argument të politikës ditës. Ne vjet morëm rekomandimin pozitiv nga Komisioni Evropian për çerjen e negociatave pa kushte. Dhe po vjet Këshilli Evropian vendosi që për arsye të brendshme të disa prej vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, kjo temë të adresohet në Këshillin Evropian të qershorit që vjen. Ndërkohë, po vjet Këshilli Evropian dhe Komisioni Evropian vendosën që pavarësisht se negociatat për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk u çelën zyrtarisht, procesi i hulumtimit apo screening, siç quhet, që nis me çeljen zyrtare të negociatave zakonisht të filloi dhe ka filluar qysh në vjeshtën e vitit shkuar. Pra de facto, për te i të gjitha tyre që thuen dhe që dërdëlisen lartë e poshtë për të çakërdisur dyjan, Shqipëria ka zhvilluar dhe zhvillon për ditë një proces teknik që është procesi që kanë zhvilluar të gjitha vendet pasi kanë hapur negociata. Qershori është afër. Ne shpresojmë dhe besojmë që Komisioni Evropian do t'japi rekomandimin pozitiv pa kushte përsëri për çeljen zyrtare të negociatave. Që do të thotë se në nivelin e vlerësimit të detyrave të shtëpisë që bëhet nga Komisioni, ne të marrim atë që na takon, meritën për plotësimin e të gjithë detyrave të shtëpisë. Pastaj, rekomandimi shkon në Këshillin Evropian, i përbërë nga 28 vende antare, të cilat vlerësojnë rekomandimin në nivelin politik dhe vjet ishin shumica dërmuese e vendeve që e pranuan rekomandimin dhe kërkuan hapjen e mjeshtrave të negociatave, por disa prej tyre, për arsye të brendshme politike, në realitetet e tyre elektorale, kërkuan që kjo çështje të konsiderohet pas zgjedhjeve europiane, që janë në fund të majit.
mjafton kjo për të kuptuar se ka një lidhje drejt për drejt, tani më, midis asaj që një vënd bën për të ecur në proces të integrimit dhe asaj që vëndet tjera vendosin lidhur me këtë vënd, në varsi të situatave të tyre të brëndshme. Ku shkërkon që këtë gjë, Shqipëria ta kapërcej, pa marë parasysh se çfarë mendojnë dhe si gjykojnë qeverit për kacet atyre vëndeve, nuk di çfarë flet. Aba nga ana tjetër, me shumë rëndësi është të kuptohet se Shqipëria do të ishte kokulur në rast se Komisioni Evropian, që nuk bën vlerësime të natyrës politike, por vlerëson si i ke bërë detyrat e shtëpisë, do të kishte rezerva. Dhe sigurisht që ne do të bëjmë gjithçka që të marrim vendimin pozitiv edhe nga Këshilli Evropian, mundësisht në qershor, po pa diskutim brenda këtij viti. Pse them pa diskutim brenda këtij viti dhe mundësisht në qershor? Sepse faktikisht, qoftë për një arsye procedurale që lidhet me Parlamentin Gjerman ku duhet të trajtohet çështja, koha nga dalja e raportit në 25 maj tek mbledhja e Këshillit në 20 qershor është shumë e shkurtër. Dhe edhe në takimin e fundit që patëm në Berlin, ku këtu u tha që nuk u tha, po vetëm e vërteta nuk u tha, ne morëm mesazhin shumë pozitiv të vlerësimit nga ana e Gjermanisë të gjithçka e kemi bërë dhe të gatishmërisë për ta konsideruar këtë çështje, duke kapërcyer afatin për shkak të procedurës. Sidoqoftë, thënë të gjitha këto, një gjë duhet mbetet. Të gjitha çka bëjmë, ne nuk i bëjmë se na i kërkon Brukseli, se na i kërkon Berlini, se na i kërkon Parisi, apo se na i kërkon gjithë Europa. Të gjitha çka bëjmë, ne i bëjmë sepse e kërkon e ardhmja e këtij vendi, sepse e kërkojnë fëmijët tanë. Ne nuk e bëjmë reformën drejtësi sepse e kërkon bota. Ne e bëjmë reformën drejtësi sepse është populli i këtij vendi që meriton të ketë një sistem drejtësie drejt ku të gjithë trajtohen si të barabartë para ligjit dhe se janë fëmijët tanë që nesër meritojnë të trashëgojnë një Shqipëri ku nuk është më mall drejtësia dhe ku e drejta nuk shitet dhe blihet nga gjykatës dhe prokurorët të korruptuar. Dhe ku cili do qoftë nga qytetari i zakonshëm deri tek përfaqësuesi i rangut më të lartë, trajtohen në mënyrë të barabartë nga ligji dhe nga sistemi i drejtësisë. Kjo është për Shqipërinë, kjo është për fëmijët tanë. I gjithë procesi, të gjitha reformat, të gjitha përpjekjet, të gjitha çka bëjmë sot, janë përpjekje, reforma dhe punë në funksion të një Shqipërie më të mirë, në funksion të një Shqipërie të drejtë, në funksion të një Shqipërie ku të gjithë kanë vendin e tyre dhe ku secili merr atë që i takon si pas meritës. Është një bast shumë i vështirë që ne e kemi vënë. Dhe natyrisht po të kthejmë kokën mbrapa dhe të mendojmë si do ishte Shqipëria sot nëse të gjitha reformat që ne kemi ndërmarrë do ishin ndërmarrë shumë e shumë vite më parë. Nëse shumë e shumë vite më parë do ishte vendosur via e kuqe për të gjithë ata që vidhnin energjinë, për të gjithë ata që vidhnin pensionet, vidhnin ndihmën ekonomike, e kështu me radhë, e kështu me radhë, e kështu me radhë, deri tek reforma në arsim, sot patjetër që do të kishim një Shqipëri më të mirë. Dhe sigurisht që nesër Shqipërinë do ta kemi shumë më të mirë se sot, pikërisht sepse për këtë po punojmë dhe po përpiqemi çdo ditë të vetëdijshëm që jo gjithçka bëjmë sot i jep rezultatet sot për sot. Edhe diçka në fund për një merak që u tha edhe këtu. Unë do ta bëja prap edhe një herë, njësoj ceremoninë për Mitat Freshin.
që të jemi të qartë. Jo sepse unë kam do një dilemë, s'kam dilemë, lidhur me kufirin që ndanë qartësisht patriotët nga bashkëpunëtorët e nazizmit. Por sepse unë nuk i besoj historisë së shkruar nga fitimtarët. Unë i besoj domosdoshmërisë që ne ta kapërcejmë atë histori duke mos rënë kur në grackën e asnjë reabilitimi të bashkëpunëtorëve të fashizmit dhe të nazizmit, si dhe duke mos lejuar atë që me drejtu tha këtu, që në emër të studimeve të krimeve të komunizmit, të cënohet një fije floku cili do që mori armën për të luftuar nazistët dhe fashistët në luftën antifashiste nacionale shqiptare. Dhe në këtë aspekt qëndrimi im është shumë i qartë dhe i palëkundur. Çfarë ndodhi dhe si ndodhi në pikpamje të luftës për shlirim deri në 29 nëntor të vitit 1944 nuk mund të jetë kurrë objekt i një instituti që paguhet nga taksat e shqiptarëve. Çfarë erdhi pas ka qenë objekt i punës atij instituti dhe i takon Kuvendit të Shqipërisë të bëjë të gjitha vlerësimet e nevojshme në raport me ligjin apo me shkeljen e ligjit. Në raport me dobin apo me dëmin e shkaktuar nga një i tillë institut. Besoj që nuk ka nevojë të zgjatem në psen e të gjitha arsyeve që i kam dhënë shumë sinqerisht dhe shumë drejt për drejt lidhur me atë ceremoni, por më lejoni t'ju them vetëm një gjë. Nuk e vlerësojmë si duhet luftën antifashiste, nuk e vlerësojmë si duhet gjakun e dëshmorëve, nëse i hymë në hak kujdo që ka qenë në një pozicion ndryshëm dhe ka synuar të njëjtën gjë, çlirimin e vendit nga okupatorët e huaj. Pastaj, vija e thash është e qartë, nuk ka asnjë ekuivok. Ne kur s'kemi qenë, kur s'jemi dhe kur s'do t'jemi si socialist të gatshëm të mbyllim sytë për para asnjë vepre kolaboracionizmi dhe për para asnjë kolaboracionisti që e karkuar rrugën qore dhe pikërisht sepse ka hyrë rrugën qore, nuk ka vënd në nderimet tona. Por, të vërtetat janë pak më komplekse kur vjen puna në figurat caktuara dhe për çështjet caktuara, dhe është mirë që sot ne t'i ndajmë ato me sa mundemi, që të mos ja u trashëgojmë brezave të tjerë asgjë nga e keqja që regjimi komunist futi në historinë e shkruar nga fitimtarët. Shumë faleminderit.